Kandidati për kryetar të komunës së Gostivarit në zgjedhjet e përsëritura Nevzat Bejta në konferencën e sotme për shtyp paralajmëroi projekte dhe transparencë më të madhe, që sipas tij për të zvogluar keqpërdorimin e detyrës zyrtare. Unë vi për të mirën e qytetit tonë, vi për të mirën e qytetarëve tonë, vi për të bërë punë të mira edhe të realizoj projekte të mëdhaja për të mirën e qytetarëve të Gostivarit. Bashkë me qeverisjen qendrore do të realizojmë për të mirën e qytetit të Gostivarit mbi 25 projekte. Këto projekte do të realizohen në vitin e parë dhe qytetarët do t'i shijojnë, do t'i shohin dhe do të krenohen me punët e mira që do t'i bëjmë në të mirën e tyre. Të dashur qytetarë, unë nuk vi për t'u hakmarën, nuk vi që t'ju hakmirën administratorëve. Administratorët në komunë dhe institucionet tjera, ato e kanë kryitur punën në mënyrë profesionale, ashtu si që kanë thënun e prorët e tyre. Se mos i lodhim qytetarët, e kemi dokumentacionin që janë të shkruara për çdo lagje që i kam parapar mjetën nga qeveria që janë dedikuar në komunën e Gostivarit. Dhe asnjë dinar nuk do të keqpërdoret, qoftë nga buxheti komunal i komunës së Gostivarit, qoftë mjetet financiare që do të vinë nga buxheti qendror qeveritar.